Është mbajtur në ambientet e bashkisë së qytetit të Durrësit një takim në kuadër të programit Senior 2 i mbështetur nga ambasada suedeze. Rjeti sot për të ardhmen po zbaton projektin për mirësimin e ofrimit të shërbimeve mjedisore nëpërmjet teknikave të vëzhguesve të trajnuar. Koordinatorja e këtij rjeti, Migena Mollanji, shprehet se puna një vjeçare në zbatim të këtij projekti, jo vetëm që ka ndërgjegjësuar qytetarë të shumtë, por nëpërmjet këtij projekti janë evidentuar edhe probleme të shumta që ka rajoni i Durrësit për sa i përket ndotjes së mjedisit. Në fakt, situata përgjithshme kishte vend për diskutime, pasi ka nevojë për ndërhyrje dhe në vijat e përgjithshme mund të themi që në qytetin e Durrësit duhet të shtohet numri i kontenierve, ka nevojë imediate për sistemim të vend grumbullimeve apo edhe situata të tjera emergjence. Në të njëjtën linjë është edhe situata në lidhje me parashitë gjelbre, pasi mungojnë në të gjithë zonën këndet e rekreacionit, që do të thonë nuk ka kënde ku fëmijët mund të luajnë pa paguar para kundrejt privatit, apo akoma mungojnë objektet sanitare dhe këto lulishte. Nuk e dim se sa e meritojnë këtë emër që kam. Prandaj, ky projekt ishte vetëm një fazë për të parë se në çfarë gjendje ndodhet edhe çfarë hapash duhet ndërmarrë që situata të jetë më ndryshe në të ardhmen. Ky projekt ndër të tjera ka ndihmuar edhe në përmirësimin e situatës aktuale mjedisore, si dhe të përmirësimit të ofrimit të shërbimeve mjedisore në bashkinë Durrës, është shprehur ndër të tjera Mollanji, duke siguruar një mjedis më të pastër dhe më të sigurt, e duke ndikuar kështu direkt në perceptimin e banorëve për ofrimin e shërbimeve mjedisore dhe duke ndihmuar njësitë e qeverisjes për arritjen e objektivave të strategjisë së decentralizimit në forcimin e demokracisë lokale nëpërmjet rritjes së gjithë përfshirjes qytetare dhe forcimit të strukturave komunitare në nivel vendor. Në këtë takim morën pjesë përfaqësues të shoqërisë civile në qytetin e Durrësit, anëtarë të Këshillit Bashkiak, si edhe një grup vëzhguesish të trajnuar.